Të hënën pas dite, kombëtarja e Kosovës e ka mbajtur stërvitjen e parë për grumbullimin e tetorit. Seanca stërvitore është zhvilluar në stadiumin me bari natyral në kampin nacional të FFK-s në Hajvali. Pjesë e kësaj stërvitje ishin vetëm 12 futbolist. Visar Bekaj, Amir Ramani, Mërgin Vojvoda, Andi Hoti, Ilir Krasnici, Donat Rodhani, Emir Sahiti, Elvis Rezbeqaj, Eliot Bujupi dhe Fisnik Aslani. Të praneshëm ishin edhe Arjanet Moriç dhe Florent Muslia, ndërsa mungoi Edon Zhegrova. Tre futbolistët e përjashtuar në grumbullimin e fundit, për shkak se kishin thyer rregullat e ekipit kombëtar. Futbolistët Dardan në udhëheqjen e përzgjedhësit Franco Foda dhe stafit të tij u angazhuan në ushtrime të lehta, kryesisht në vrapime dhe disa lojra të shkurtra me top. Ata dukeshin të përkushtuar dhe të motivuar maksimalisht. Kombëtarja e Kosovës do të përballet me Lituaninë më 12 tetor në Kaunas, ndërsa pas 3 ditëve është në Nikoqire e Çiprës në stadiumin Fadil Vokri. Këto dy ndeshje janë të vlefshme për Ligën e Kombeve.